Ke ka kry fakultetin, nuk ka mbet në gjysë. E ta që mbet pak si gjysë kështu, a dhe edhe, edhe, edhe përgjegjësit i dhënë gjysë. E që një dy ditë të bëna, veç... Po, erdhëm veç për pavarësi, veç, Si kësa jara. veç ta, ta... A doni me nejtë me votu? Jo, Ja, runa veç me zët, përjetu edhe, këtë. edhe, edhe me më pagu se s'dal me votu. Jemi të zhgënjym me krejt situatën që, që do thot me këtë inatin që e kanë me njani tjetrin, me këtë do të thot me këto inatet personale që po na kushtojnë gjithë kom, popullit shqiptar. Vetëm mërgimtarët që pas Po, këte. he? Si kur te do hoxhallar kur të shkosh, edhe që nuk marrin pora, edhe po lej thot që aty. Po përshëndetje. Ju jeni? Ramadan Nuredini. Flora Nuredini. Kjo flet ma mirë, ha, kjo flet ma mirë. Ta ka motë, kjo ka kry fakultetin, nuk ka mbet në gjysë. E ta që mbet pak si gjysë kështu, a dhe edhe, edhe, edhe përgjegjësit i dhënë Okej. gjysë. Dhe çka ke studiu që ka vetë gjysë? Makinerin, fakultetin makinerisë. Okej. Gjuhë dhe letërsi. Okej, unë e kam një pyetje pra shumë fani. Pse Jo, jo, Bora nuk shkon në shkollë? E, pse bora shkon në shkollë, se... se është temperatura mi zërë të shkrije. Ë, i dikon bo, po pse? Ama, Po, ha. Bora, se sot është ditë pavarësisë, se sot e kanë... Jo, jo, se sot e ka pushim, po. Po sa që të... Edhe, e ke, ade, nga, edhe kena një problem se qika e Baltëskës se kam në borë, s'gëzoj me E fol Bora kur pse s'do shkojë në shkollë? S'gëzoj me fol kur e se tani më bojnë Ah, kore. tani gruaja dhe Jo, jo, Baltëskës, jo, se këto motër e kam, motër. A, motër? Motër, jo, më Baltëska Okej. tani mi qet me të vet se njëna kam në borë, tjetra ka era, den. Po dhe Bora me erë, shkon ka me fortunë. Po me fortunë. Edhe tham, Thuj baxhanokit le ta ban edhe një fëmijë, le t'ja lëm një fortunë. po, ja, ja një djallë, më ja lënë në shish, është bërë. Jo, se shkrihet Bora. Po, po, që ata, dhe po, dhe, dhe, Nga. Fal. Pse Bora nuk shkon në shkollë? S'pas ka borxhe me shku në shkollë. Po pse? Nëse kish pas. Po, a, s- e, mm, Gati e ka thonë vllavi. Ashtu, hajt, pra, ta, s- no. Gati e ka thonë, shkrihet, po pse? Kur shkrihet? Qy shkrihet dhe pse? Si, si të ngritën temperaturat me zëra, shkrihet. Po, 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 çka? E, po, Po ja, i të thonë gati. A dim se? Se ta mani bjel zili me hinë mrena, ajo shkrihet. Shkrihet me zicë, po. E, se që aty gati të veç i edhe po më një koleje Jo, tjetër. jo, jo, pak, A, ha? a, e, se më gati që është e thash edhe ne. veç. Jo, jo, unë thash që ti e ke thonë, po Po. pse veç edhe pak Po, me pas me- thonë, se me thonë, ë, e kena një shtëpi, A më nga- lume e, me e, qeremide, po jo, jo, po. po ajo është me me tjetër. A më nga tash ka është problemi, se ti po thon me zilja, ne kom kry shkollën më të bëshëm me komon, kështu ding, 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 ding. I, Çka ju kujtojnë që ajo komona? Valla, ka nostalgjia. Po edhe tash kur ti shoh. Njani, një profesor thojke, sa herë nisha atë komonën të bën zilja shkollës, thojke, më kujtojke baba të më shumë e thu për gjuajtë se në lopë. Ka i tjeni? Prishtinës. Prishtinë, jemi vlla motër. Po, Prishtinë, do më thonë, e, s- e, hajdo Jeton- Prishtinë unë- jeton. Jo, Ja, ja, jo, ja, jeton ja, në Austri dhe ky është në Gjermani. Ah, unë për mërgimtar e kam Jo, jo, kështu mos një do- xhep. Po, Jo, me veç xhep atë- diçka. Jo, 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 me E, xhep. edhe unë kam një xhep për ty, jo. Jo, jo, unë e kam një xhep kështu, edhe mu më shti pak shishe. E, po. A, nuk i... Unë e kam që ato, Po. që sa keni janë në Kosovë? E, që një dy ditë të bëna, veç. Po, erdhëm veç për pavarësi, veç, Si kësa jara. veç ta, ta... A doni me nejtë me votu? Jo, Ja, runa veç me zët, përjetu edhe, këtë. edhe, edhe me më pagu se s'dal me votu. Po, zoti, ma, Po, me e, mos ja. na i kpot një kam. Ja, ja, ja. Ty, Ta me ketë mërgim, për që ata i kina lënë zgjedhjet ja. për vitin e ri, që jo me anë me votu. Ja, kallëzoja tina që i kalon për çdo dhe i badeova dhe se se kam njet bile. O, i shkon veni milion për 28. Te kish lon për sot për ditë për ditë pavarësisë flamurit bën vakia me 28 dhjetor. Ja. Seriozisht s'doni me nejt. Jo, ma çfarë, unë zot. Jo, aq shumë jo, erdhëm veç me, me përjetu këto E mja festa pagu bileta na vini. Po, atë me na pagu biletat, m, se dim, a na lanë ata me na i pagu biletat. Jo, jo, atë jo, ja. Jo, jo. Unë Unë e e kam. Nga veç to mos e çitanin atë. Jo, jena nga. të për drejt. Jemi Ja, ja, po. jo, Po, jo, fol fol. Po, Unë e kom pas një mizra me të shpirti po se e ka, ka ndrru jetë v- v- edhe në vjet e kur e bëj ke nervoz, dhe ke, e për hojna me votua. E, e shtyke ketë që trena, dhe edhe ata që Sa vjedhën. ketë po vjedhin, a? Ai ai shtyke ketë që trena, ata edhe që vjedhën e që s'vjedhën, ke Jo, për hojna ka me votu. politikan që vëlloj s'di me vjedh veç me marr. Me marr, marr, po, po. Ama e- edhe ata Këta që zi me vjedh i kanë marrë këshilltar që ju kallzojnë qysh me ja bo. Keni ardhur veç për Po kemi ardhur veç veç hajde. Allah hile, apo rreni mërë për zgjedhje. Allah Allah hile jo. Pi afrojnë as zgjedhje. Allah hile jo, as po shkon mendja, as po shkon mendja bile. No. Unë e kam një punon? Po. Punon? Po, po. Jam edukatore në kopshtin. Edukatore. Po. Unë jam një farë shefi vëcë. Oke, unë e kam qëtu një xhep, e kam për mërgimtar. Oj, kem veç me t'i lanë kartat. Mu s'më intereson, unë, unë së më, ajo është ajo sipas dëshirës, unë e kam xhepin e mërgimtarëve, kështu që unë e kam, ça më keni pru. Po, që, unë se kom di që të takoj, se nashta, nashta, Kisha kisha mendu. Nuk e kam ndërmend me ardh për zgjedhje se s'kam vakt. Allah hile. Nuk moj. Posh, çka posh e posh ti buke qef. Qef, kam po s'moj. Ka kishe votu më pasar. E vallahi s'kallzoj bre kurr. Oh, ku ne kishe dhënë votën? Jo ka kishe votu, po ku ne kishe dhënë votën? A di se është puna ndoshta edhe unë jam qit pikë pak me vëllaun tem se me të vërtetë jemi të zhgënjym me krejt situatën që që do të thotë me këtë inatin që e kanë me njani tjetrin, me këtë, do të thotë, me këto inatet personale që po na kushtojnë gjithë kom, popullit shqiptar, edhe neve në mërgatë, edhe në gjithë botën, domethënë, janë ka na lëndojnë me inatet personale që po e dëmtojnë vendin, që po na dëmtojnë neve, që po na i hupin kështu. Shpresat nuk i humbin, po që po na që po na dhem zemra për ta. Edhe do të thotë jam i zhgënjyer nga të gjithë, nuk nuk e përjashtoj dhe Ndoshta edhe me qenë në Kosovë këtu me të vërtetë kisha flajt edhe atë ditë edhe s'ja kisha dhënë votën kurkujt. Ku ku na i prishë ze no. Unë thash me shku mi ofri, thash mos e kanë pasë ja, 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 s'na nuk na kanë pasë hire, ja, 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 se na jemi besimtar, besimtar janë... Okej, hey, a do me të kallzu këtë xhepin e mërgimtarëve që që pas po, këtë? Si kur te do hoxhallar, kur të shkojsh, edhe që nuk marrin pare, edhe, po lej thot që aty. Lej që, ama ai Sa duash? Po, ama ai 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 Allah ai hey, hey, ai Allahu Ekber nuk i çon durt nalt pa e dhon paret, ama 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 të thotë kështu, ama kështu të thotë, lej që aty, kështu lej. Ja, ja, lej që aty, sa të dhe, po. mbi 10 herë. Po. Edhe edhe mundësisht, mundësisht mos gabo ti këtë mund. Ai ai ai, ja sa na çon në mori ima. Faleminderit që ishe pjesë e jona, ju rujt zoti, jeni shumë shumë fani, unë kam edhe një pyetje tjetër. Ama ju që të se besoj hëngrëm bukë na kam përzi. E ju të dashur miq rrini me neve.